Përshëndetje, si jeni zonjë? E pare punës kujdes se jam goxha zotëri. Oh, më falni, nga që i keni flokët e gjata? Ja pra këto shampë tuja e kam fajn. Dale tash se po më merr nusja në telefon. Nusja, wow. E me çupa. E këtu jam unë te ky, jem organiku. Po. Qa do? Shampo për zboksin keni ju? Pa tjetër që po. Kemi dhe ampullat edhe shampo. Pas ka në ampulla, moj. Ampulla, moj, jo pulla. Po. I dua për nusën këto, unë dua dhe 2 për vete. Pa tjetër. Faleminderit. Ik tash i qupa se kam punë. Urdhëroni zotëri, ti gëzoni. Faleminderit. Rrofsh më qupo. E martuar e, moj. E martuar jam. Kisha një çun 84 vjeç që më ka ngel në derë, po. 84. E me mi. Shala gjefatin. Faleminderit.